Nevojën e Ukrainës për mjete mbrojtëse, kjo në fakt ndoshta diktuar edhe nga ajo çfarë ndodhi në Izrael dhe potenciali i jashtëzakonshëm mbrojtës i Izraelit me atë që quhet si kupola e hekurt dhe siç e pamë edhe nga sulmet iraniane, ajo funksionoi në mënyrën më të mirë të mundshme duke rrëzuar mbi 90% të tyre, por nga ana tjetër javën që vjen sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken udhton drejt Pekinit, kësaj herë me kërkesën e qartë për Kinën zyrtare që të mos mbështesë Rusin në agresionin ndaj Ukrainës. Kolonel Çlirin Toci është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar për këto zhvillime të fundit. Kolonel, faleminderit shumë që jemi ne. Ju faleminderit juve për ftesën. Ukraina kërkon mbrojtësit ajror, ndërkohë nga ana tjetër duket se ka një hezitim nga ana e vendeve të bashkimit evropian. Është një hezitim për të mos i dhënë shkak Rusisë, apo vërtet nuk ka kapacitetet e duhura që të ketë për vete të japi dhe Ukrainës? Më shumë është një jo hezitim, por është sepse vendet pak a shumë nuk duan të japin sistemet e tyre mbrojtëse. Ju përmendët në atë pak më parë që Greqia ka deklaruar që nuk do të japim sisteme pasi nuk do të lëmë një hapësirë boshe pra në mbrojtjen tonë ajrore. Kjo është një nga arsyet, pasi në Europë për 30 vjetë të fundit nuk është investuar sa duhet në forcat armatosa dhe kjo ka bërë një stepje të vende për mos të afruar këto sisteme. Por përveç atë përfundimeve të takimit të bashkimit Europian, të përfaqësuesve të bashkimit Europian, kemi vende të veçanta, kemi një agent shumë të njëshur të sekretarit të NATO-s, i cili ka bërë takime me vendet veçanta, por edhe në kuadrin e G7-s. Kemi Gjermaninë e cila ka premtuar që do dërgoj sistem ose sisteme patriot, që janë shumë të nevojshme në Ukrainë, por kemi edhe vendet të tjere gjatë një takimi që ka pasur sekretari Stoltenberg, sekretari bëjishë me përfaqësuesit e Danimarkës, së Hollandës dhe të Republikës Çeke. Këta vende janë kanë premtuar që do të vazhdoj ndimin e tyre. Danimarka ka thënë do të vazhdoj për sëri ndimin. Danimarka është një nga këto vëndës bashku me Hollandë që kanë afruar F-16. Hollanda ka premtuar të japë një ndim për 4 miliard eurosh dhe Çekia në inisiativën e presidentit të saj, i shefin e shtabit të përgjithshëm dhe një kohësisht kryetar në Komitetin Ushtarak të NATO-s, po vazhdoj një inisiativë për të sjell në Ukrajin, ka mbritur 300.000 prellet e para artilleris për kalibrat 155 mm, por ndjek një iniciativë që të gjej prerë artilleri nga vendet e treta, jo anëtarët e NATO-s. Sekretari Stoltenberg, ne duhet të jemi të qartë që ndihma që i afrohet Ukrainës është 99% e afruar nga vendet e NATO-s. Është vetëm një ndihmë e vogël e afruar nga vendet jo anëtarët e NATO-s. Pra shikojmë që NATO është shumë e angazhuar dhe në 5 vite të ardhme NATO do të jetë akoma më angazhuar në mbështetje të Ukrainës, që Ukraina të arri një ditë të siguroj teritorit, të marrë teritorit e humbra, të cilët ajo sot nuk e kontrolon, sidomos në Ukrajinë, në dindore dhe blindore. Kolonel, duket se pas asaj që përndodhi në Izrael, e përmënda pak, Ukraina ka kërkuar dëshpër